Partia Demokratike ka dorëzuar zyrtarisht në Kolegjin Zgjedhor ankesën për mos regjistrimin e kandidatit për kryetar bashkie, Ilir Pietrat në Kurbin. Pas bardhjes së vendimit nga KQZ, demokratët janë drejtuar Kolegjit Zgjedhor para ditën e së premtes, nga ku pritet edhe hedhja e shortit. Më herët Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka regjistruar kandidatin e PSD-s për bashkinë e Prenjasit Artur Topi, edhe pse socialdemokratët kanë mbledhur dy fishin e firmave që janë dashur për regjistrimin e kandidatit për bashkinë e Prenjasit. 16 prej tyre sipas policisë shkencore ka rezultuar të falsifikuara. Ka rreth 16 ka 16 numra të renditur në materialin e ardhur nga ky institut në 500. I cili vërteton pikërisht ato pretendime që ne patëm në momentin e paraqitjes ekspertizit. Bëret ri ekspertiz, e ke bërë ti, pra ja ke kërku shtetit tënd, policisë tënde, shteti është i imi, jo. Ja ke kërkuar shtetit tënd në mënyrë të paligjshme. Dhe kemi vendosur që ai interpretim është i zbatuar. Partia Socialiste kishte kundërshtuar regjistrimin e kandidatit Artur Topi për bashkinë e Prenjasit, me arsyetimin se firmat e paraqitura kanë qenë të falsifikuara. Fill pas kësaj, pretendimi i KQZ-s i çoi ato për verifikim në policinë shkencore. Atëherë, meqense kemi të njëjtën situatë,